som dejte mi jaz misle att ni vet ut geta. Och när jag zovar, så det är min aktiv. Men ni vet att jag är inte känner kanske när jag är på momenten inte vet jag något gaming. Så att jag också ni ser i mig i skod. Nej, det är inte bara i skod. Så nu kan det bara stå minuter kan jag med bo. Och det är en kett sekund. Jag ska lut. Man är like att vet jag. Så att jag är inte lut med bo. Så jag satt mig på skakse så att jag kan då bli så dimos. Då sam ju kallzu. Eller ju är ju kallzu. Eller ju är det något kett sannet. Man inte vet jag. Så jag Juk shalu tome bo like, kujse ka po subscribe channelin, juk shalu tone pe momente, pe shak se jini të ma call channelin, juk shalu djem me bo subscribe, me 2000 subscribe djem, e din shumiza kena me bo një giveaway, kështë që kena me qyë qatë, me bo nuk i di asënë, dhe me bo dhe qka, qka ju pa shtepët mollë, po të qka ndajnë s'po me kom. Kështë që djem, juk shalu të bani subscribe qëta channelin, kështë që di mënit zohet me mëri pe pora, fëllu me pitone, kështë që djem, temat janë, dhe më thohë kena shumë tema, po dhe tema kësërë kam i do, edhe që a keni po dhe titlin. Kështë që jam, që një lojën është në më thonë ty ose mu pe hakera. Kështë që jam është e vetrejt, nuk po duhet jam në më thotë za mës aden, za mës baj gore ose në më thonë mës janë të të ngucë shqiptot ose janë të të ngucë në i shek ju të ju jam, kështë që i di kështë më ngucë, i di krejtë të sene, kështë që jam të sene janë të vetrejta, nuk po duhet më thotë za mës i vishti afut. Ju jam, kështë që tu të sene janë për në me, për shka tash pse unë me koj se god, ose pse di se god, se nuk jeni shqiptot ose qa. Kështë jam kujtë fundet, Në për live stream e nga i kërgja shpesh live stream, kështë që non stop, kena postu video, kena post shumë sene, po kështë që t'jem dokumentet që t'na kanon dhe dini video në kalune, kena bo, e kena thot t'jem unë pej, që aty në hakira se e kena bo, po janë që t'atë njëjtet, po kështë që t'jem t'ashtë kanë bo dhe me thot si update ose kanë bo dhe shkatë të rej, me naj mu që ne latë neve ose jo ishë mu po tonëve, po është puna t'jem se kërët fundit ju kallë zuha dhe njerë, kena bo live stream, kena bo video, kena bo sene, qa po dion është për në lepë se në kanon gjithë dhe të përna vinë gotë i komente love it, dhe më thonë shumë po që me thonë që shipe më pëlqen ose love it e dua edhe shumë kum post komente për i qatë ty në kështë zilem që tash në qitë cekën kam ja ullo të bikon që të najt po që të shini komente kështë që e këmua screen për shkak që ja kum bore pët e që një dhe tynve edhe është puna djem tash më në më thotë zave një laba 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 një ka veç ka ja fut kështë dhe më kërës një qka me fure ose me hajgore kështë që shumica edhe shuve që të kena fut në deskët i këmë thot njëm se që një le jem është do dit të ju së ilmu pe i hakejo kështë që djem më në këmë bo kështë asë gërime në YouTube e thamë edhe dip se nuk kam shumë form ose nuk kam shumë zëpskojo po djem këmë dosh me se gëru që qa është e jemja me kohë e se gët kështë djem ja këmë bo mi 10 sigurimi ja kumë bojë qenile, dhe mozë cilë e YouTube e mundët me bo, se cilë e ko YouTube e mëne ja banë. Kështë që e kumë siguru një e mirë, shpesej se nuk o me ndullë samë, po në qëtë video të jam, që apo du mjë thonë e, o shpuna se nëse mërë në apet komente, në mërë nëse mërë në komente të jam, për shemë lë apet, e që aty në hakirav, në më thonë e kam plan me minor komente, dhe e so hikën që ta një azo, mo dhe i sot pak pa qëllohet YouTube-ja, se po ka shumë, shumë probleme dhe, nuk është hajgore, e kam për serjez, që që ta cilë të keni YouTube-en, ju këshalu, ku t'ja bani dybina like, se, këtë, në më një vidin e kalun që e kina bo, kina thonë se, mës mi abo like, me më thonë mi abo zemë, ose mi akti komedi, ose subscribe. Kom lizu dhe janë shumë sane, kështë që, është puna vish për subscribe. Po kështë që ju kësharu, dhja mos ja bani as like, e qeni qenilën e ty në cilë të ja bojnë komentin, e dini se nuk këni po në aja koment për që aty në njëzve, e qeni komentin, e këshene qenilën e tina, edhe e dini vërë, më thonë. Kështë që shumë i ca e njëzve nuk e din që shkan kja ju kësharu, e këshene që nëjse në tash vipëdu mja u ka lëzu, se në komentin e qenilën ti shola mu e gjoj, që mu e gjoj dhja mja u ka lëzë. Okej. Qa qysh du të më mërit nga pej qa tyne. Kështë dhe mësë jabani një like, e kene po video në kalun, po ta shapet po du mja u kazu. Mësë jabani një like, mësë jabani një atë zemën, edhe mësë jakëthe një komentin, plus vish subscribe, mësë jabani se subscribe vish, po më i ke ma shpejt me ta haku që njëllë. Kështë dhe mësë shalu tonë e mene pak, se jes nuk jam të bëha i gore, nëse jam të bëha i gore ju kalë dzej, nuk është problem, vajnë ti mu të asen e pak ma serjez. Mësë jabani që të sene dhem edhe ku e dini shkanit e channel info që aty në njëzët cilët nuk i njëni për shumë si mu së më ka ndodh mu isha me gjej dhem dhe me thoka i mua fotot edhe mi au qit nal që mu e a gjoj qenilën e ti nuk ko problem edhe isheni dhe me thok për me të në mëjtin që ti mujt e ka qel për 2-3 dit ku ja kumë për cilë qenilën e ti na i ka mëjt ikon 50.000 shikime në mo 50.000 viewsa është puna dhem që shumica më dojnë dza okej te i për ka punu në YouTube, jo dhem se për një javë ose për 2-3 dit, te nuk mërin 50.000 views a kërë, aja është pak më nëmë,
Edhe os puna ko live stream bas çaj, apo për cil pak. Edhe dikon i ka post 40 vet çapu dion. Nuk ja post në live stream vetëm. Ka më thosë s'ka i pas puna me apo likes, më një ashe, sans më një mi apo. Kështë që t'jam, është puna se aj, në më thonë, që shko mërë info, se ku mërë informota, është puna se aj këta me që nilën, pi që nilën tam për shemë, ose pi që nilën t'ju, e me që nilën ju buti, se t'ashtë buti për nëmë, këto ju aj, buti, t'ashtë e ka kryu aj, që ka po nuk e di, e ka kryu butin, t'ashtë buti ju e me që nilën shikimet, ose foncat, ose kejt juve, cilë tjeni t'na përcilë që t'vidin, që t'se kanë, ju me juve, për shemë, ju, jini që të, që nilë jam, qëto që nilë ti, buti t'ashtë i me, kejt me kumë, që nilën i juve, t'ashtë, pa mindane, kejt komentet juve, që mën, i kopi që në thonë që nëllë të vejten, në mërë përshemë bëllë e këmë që nëllë në dytë, ta shëne me që nëllë të juve, edhe në që nëllë të rio në shkaj, ja ma kejt komentet piti, ja u qenë koment, në më thonë në YouTube në temë tjetër. Kështë jam qështë është të ndo, fomen ja merë piti, ja qenë ti, shikimet piti, ja merë ti, dhe më thonë ja qenë sabita, piti, ja qenë tina, o shumë e thjesht dhe më thonë shikimet që të video për shemë, laj i merë edhe i qenë, dhe më thonë një video të vejten që aje posta. Kështë jam ju këshalu, tonë e keni kujdes, Zoja ka bo plan që na vinë komente apet, Zoja ka bo plan mja minol komentet, përshka kësa ish për komente mundet me na silmu, dhe më për komente, live stream sa nuk mundet me bo, përshka kësa live stream e ka bo, e keni po, e ka hirë për mja o kjo qenelat, o ka bo YouTube e një sen të mi, për një sen të keqe, po kështë që 50 me 50 e ka bo YouTube, ja, kështë që jam ju këshalu ton vetë, ta është du me full pak edhe për YouTube, kështë që të senet pilot ashtë pak onash, në më thot jam YouTube-ja, po ka probleme non-stop, po kena për live stream tash është arsyeja se edhe për hakerat nuk po mundet mi këshyr non-stop. Po ju kisha lutë jam që keni komente që se banja report sot mundi, mos i dhim me dora, thon ju mos ja baj report. Banja report jam, mos i dhim me dora. Me shkak jam se nëse reportat juve i bojnë anë shumë reportet që aty në channel-a, YouTube-ja mundet me më mosa. Për shkak se YouTube-ja i ka qu puntuat ose firmën syshe e kanë ata YouTube-en, i kanë qu dhe më thonë ne për shpia me përnu. Pse është arsia se i kanë qu ne për shpia? Se! Njerëz, ata tash pej viruset, tash YouTube-ja nuk është e vrugë, këtë YouTube-a këtë butën e rëtëma, këtë butën e YouTube-en, është puna se i ka qu puntuat ne për shpia me përnu për shkak viruset, dhe ma kërna vyrë korona virus ma pita, edhe i ka qu ne për shpia me përnu. Tash nuk i di bas dhe zanët bas sak që shë përnu në këtë sen, po është puna se nuk po kanë mundësi me për cilë non-stop YouTube-en, me qka o të ndodhë YouTube-e jënë, ose YouTube-ja personal që anë po ka probleme për ishtu në hakejërë. Kështë që ju kësha lu tonëve, për ju thamë që të në qëtë vëllën, ju kësha lu tonëve dhe janë që keni mundësi, që një qasi komente, dhe më thole ne ju ka zirë aqysh dalohet e qëllë një qenilën e tynëve, në komend mundi me qëllë qenilën. Edhe kështë një, dhe më thole shkeni të informacioni i qenilët, edhe mundi me kështë atë kurë qëllë qenilës, pisove, e sheni formën, dhe më thole formën për shambullon, nisa shkodi kam gjithë milion shikime i kam YouTube, edhe e dalën i krejt, e kështë një kurë qëllë YouTube-i ati na krejt, dhe më thonë është teper e thjesht, e sheni se nuk është i Kosovës, dhe më thonë një vishë e ba një report e qenilit, besej se e di shumit, sa pi komendit më një mja bo report, po kështë që më një dhe YouTube-i mja bo report, ma mi ba një atë djemë report për shkak se YouTube-ja, shpresë se i djemë se komë në ndimu edhe neve për shkak se kërët fundit zohet ju kalëzua ka post, komendit e shumë, këm post shumë sulme, këm post, nuk ka djemë se po du mi jutu t'juve, kështë që në po du mi ulajmu, po për vetë për ju kalëzaj që akum për jetu, në qitë kompjitat temin, edhe në YouTube tam, kështë që ju kësha lu tonë djemë, kini ma kujdi se shkak se dhe video po këgja e godë, po veç po du mi ulajmu djemë, nuk më poset, dhe më thonë, e kena dhe një video me furza ve zërkote, kështë që ma zizën e kemë, po nuk mujtë me përstu për shkak se dhe të mjanë rizishka të zoni kena posë problem. Që të jam pune, së përtu mu me full për këto tema, edhe një, ju për dini që ishë kanë kja, mësë gjabani mja bo like, mësë gjabani subscribe që një lasë e zinjë hëmë, kështë që të jam ju kështë alu të vishat atë që të full një gjuhë shqipe, dhe më ose që topë na nuk i kina atë sene, nuk kina mujtë me bo na që asë i sene, kështë që shpesej se edhe nuk kina me bo kësë i sene, për me bo dishka mja aku tjeve që nilën, për shka këse i nazem e mirë. Kështë që të jam ju kështë alu tonë me bo shqirë këtë video, ju kësha lu tonë, bani tak duhet sa t'ju për me po këtë vidjen. Ju kësha lu bani, t'i bojmë, 2000 subscribe edhe dhe nga bo një giveaway, kështë që dhe nga bo një giveaway special, që besej se bojnë atë qka, kërë, 2 vidje më duke këti këm pas bo me giveaway, kështë që dhe nga mi bo edhe dhe tjera, që besej djemë që keni me mdihmu, kështë që qa po du mi o thonë djemë, edhe nja që nga vinë cullë me t'zohi, i ka bo plan minor komentet e veta, për shkak se për minet se gotë YouTube e stem. Që ka është sani maj së gotë, që shenë e djam edhe jo se keni komentet në start, nalë i komentet, kejtë nalë nuk ka problem nëse së mundet fondë se jëtë në thonë bravo të kuf, e ki bo video mirë, halal të kuf, dhe është ma mirë djam me kuptu, bani një lejmër me dhe jëtë atë se të keni video, se YouTube e se bani video, bani
Në më thoni video një lajmërë bërë në 5 minuta bërë në jam 1 minut veç ka zëni fonca të ju se YouTube e jam është ju se mu me hakejra nuk është kajzë jam e bërë një video si jo në qënë për më minë qëtash 10 minuta video këmë bërë nashtë akumë thotë diçka më ndryshe po kështë që shumice në senet ju këmë kalzu për shka është asyja se po kemë hakejra sul me non stop po kemë është e vete i jam edhe një nuk u du mjë rejt më më thotë zoj po ma shanë fuë e ju jam për kështë që është e vete ju kështë alu tonë vetë video që keni më cime bo like. Bani shumë bëjka të jam, unë e përdu me përndu këtë video, shpesej si këne me ko masë mjetë, kështë që ju kësha lu tonë, bani like, subscribe e deni gjithësysh, bani shje, bani ta dostat e ju dhe ta shumë këtë video, bani shje të jam, se bawa ki, që ka video të jam, mundet mi apështu dikuit që e nilën e tina. Kështë që shje, subscribe, komente të jam, shion, sët me live streamin tjetër, kështë që të jam, nashta se vina me nëri që video në fuza, vezëm kote, shpesej si këna me postu, e kam vishë edhe një video me fuza, kështë që da të du me editu, të të mi andrejt zonë një kallë zëvanë. Kështë gjemë, shirë zëtë e komente, shirë në video tjera, peace out!